Drejtori informacioni në Klan Kosova tha një gjatë mirë. Tha nuk ka parfum but që prodhuhet për prodhuesve më të mëdhaj me aromën cilën e kanë pitolkat ose gjakut që thonë samunat. Jena orë një në pejfurave më të lezeshme me samunat më të mirë. Ndash me së gjukë, ndash pas së gjukë në gjakut. Pritës deri në pikën e fundit, samun që nuk dalin se dalin nga fura me dru. Stres, por edhe plët busqeshje, duke mos e këtyr as kënd që vije, ku iftari. Një kolegë jemi tha, aroma të mirë se sa aroma e pitolkave, nuk ka, është e vërtetë. E vërtetë është, e vërtetë është. Shumë aromën e kanë etnëshve kanë, edhe të mira kanë. Farë atmosferë është këtë ditë, a? Këtë ditë është nga kisë, bukër e mollë, po pja dolem dyqysh. Pja dolem edhe të në gjakove mojnë ma shumë mojnë, sa mune mëse gjukë hojnë. Edhe kuën e kemi pak matë gotë, po pja dolem a petë dyqysh. Po më ndohëm. Farknatësia është kërë njerës vinë me një ftyrë mbësqeshën, a? Kretë me mbësqeshën, kretë me pëjtë mirë, kretë me përcelë mirë, mujtë me një najtë gati, zënë, kretë ato është se që të mujë e presin ata për me gjeru edhe për me shiju këtë të samunët me qaragatë dhe me nëzeta kretë që i morën. So samunë e bërë me analitës, edhe alio dhe shte? Prafë është të pikërkese. Jo, më ljohës ljohëm se që të punë e kena, po dojna që të punë. Mënë tjetës kena. Pra përsesh to? Pra përsesh shkojmë deka 1.200, po në borët për kërkesve. Në borët. A një dhe, po tjo me punu të e i zonë. Në Gjakov është një tradit, që produkte shtesë që i hudhën një samuni duhet të cilën nga vetë personi, në të kundërtën shtuhën nga ata që e prodhojnë. Keset i muqe... Po. A ko samuna matë mirë të tërkazën të Gjakov? Ja, për momentin është fura numër një që përnën në Gjakov. Jo me shtëri i regull dhe pa probleme ki. Gjithë shka është super. Procesi shpejt, lodhje shumë, por 3 minuta gjithë shka gati për të dalin nga fura. Zënja Lëlletë, po më doke që ako matë mirë në Gjakovë që sa të taktua ju? Asnjo. Asnjo. Jënë të mrekulushem, jënë të pastër, jënë të regullë, jënë për gjithë lavdatë. E, a për merë me së gjukë, a kështë të tjeshta? Jo, në i marë me së gjukë, a her i marë edhe tjeshta, që është mu të konvenër. Ka së të pa për merë me kështë? Më varë tash, së anë të artë familje të jemi, që që i marë. Falimderit shumë. Ju lutëm. Bufë mirë. Në morë zekë, e kemi gati samunë edhe jo? Emi. A të së thiru i fëtori? E mure me vje, me dhingë, me... Ja, sot veç me së gjukë, ne se kene buon plan një buon me vje, me dhingë. Me ndrime kene, a? Po mes me nuk rëdit. Ka që nga Gjakova, hajdine,